Sot un jam ndryshe, kam një brez shqiptari dhe kur ta kujtoni ju që në studio sot do bëhet nami sepse prezentime do të vinë një pas një që nga ky mëngjes e gjerë në orët e vona të mbrëmjes. Nuk do pushoj kënga dhe Johana sepse me stafin e televizionit, me djemë të stafit mëngjesit dhe pikrisht me realizimin teknik do të jemi në një nga përbërjet ose transmitimet të drejt për drejta, ku do të këndojmë, do të festojmë dhe do të paraqitemi për t'ju argëtuar. Njoftoni të gjithë shoqërinë, miqtë dhe të gjithë dashamirët e muzikës, sepse do këndojmë muzikë me çifteli, muzikë rapsodike, muzikë të bukur dhe muzikë folklorike që absolutisht ato janë themelet bazë të këtij shteti. Natyrisht që muzika është pjesë e shpirtit, por unë do t'ju them pa humbur kohë, mirëmëngjesi dy djemve. Ato janë vlezër, por absolutisht me një zë magjik që e ardhmja e muzikës burimore folklorike është në duart e tyre. Siç na e prezantojnë ata dhe ne më pas do ta njohim sepse kështu është shkruar historia të tjera herë. Kur s'ka pasur libra, është kënduar. Në fakt është kënduar dhe më pas këngët janë transmetuar tek brezi që më pas vinë brez pas brezi dhe njëkohësisht mbesin në histori. Dhe ne u themi mirëmëngjes në këtë ditë të flamurit, në këtë festë të madhe, vëllezërve Xhamal dhe Besar Abdulrahmani. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhën në studio. Si na gjetët në këtë studio, ne kemi sot një pjesë speciale që dita e flamurit nga ka gjetur ndryshe. Pikrisht me motive, nga ka gjetur me ritmë, me jehon, me muzikë, me këngë, po ju jeni dy vëllezër që ju absolutisht jeni shumë të famshëm. Dhe ajo që ju ka bërë në këtë nivel është pikrisht kënga. Na folni pak si nisi gjithë kjo histori e të kënduarit muzikë burimore folklorike. Atëherë, pikës pare familjerit për ftesën, urime festa, ne i thonë datë e kuqe, 28 nëntori, është ditë e madhe. Ne, në fakt, unë qysh i vogël këndoj, të më thonë qysh në klasën e ditë filare, pas të unë inkuadrua edhe vllaj Besari, dhe vazhdojmë. Besar, një dy fjalë për vllaun. Faleminderit për ftesën. Është, edhe pse e kam vlla, apo është një ndër më të mirët, unë një herë nuk e kam pas ndërmend të vazhdoj me këtë folklor, por ama kur e kam pas e gjithë do të thate, edhe kam vazhdo me apat e vaj. Ju bëni muzikë vërtet burimore folklorike, një këngë të cilat absolutisht janë trashëguar, të cilat vinë pikrisht si një model i arritur dhe më pas ju në gjendjen emocionale dhe me zërin magjik tuajin e jepni në popull. Si pritet në fakt të këngë? Unë ju kam shikuar me shumë vëmendje në shumë manifestime tradicionale kombëtare, në shumë ahengje, në shumë dasma të ndryshme. Muzika burimore kërkohet jashtëzakonisht shumë. Si pritet nga ju kur e prezentoni drejt për drejt live dhe emocionat tuaja, si e shohin këtë? Shife, ajo varet nga vetë artisti, dhe më thonë. Po më vërësisht stilit se qëfar e ka, dhe më thonë, po më vërësisht se qëfar stilit muzikës këndonë, nëse nuk e ndjenë, kuptonë, nëse nuk e ndjenë, është e kotë, sepse ne ndjejmë këtë e kemi shpirtnisht, se çdo gjë që del nga brenda, dhe më thonë, pa tjetër e ka gjese mirë. Në fakt, Besarti, në një konë, tha, ne nuk flasim shumë, sepse ne këndojmë. Edhe unë ditën duhet anis me këngë, sepse është sot dita e madhe, është një ditë që absolutisht ne duhet festojmë dhe kënga Johana mos ndalet. Kush është e kënga e parë që do e nisni dhe që neve do të mishin puçra do të ne bëni, sepse absolutisht shqiptari nxehet gjithmonë kur ka një këngë patriotike. Dhe unë absolutisht nuk do të ndërpres, sepse këtë do t'ju alë të bëni. Po atëherë me që është tash dita e 28 nëntorit, dhe më thonë do vazhdojmë me këngën e flamurit, dhe më thonë date e kuqin. E pa, pa tjetër, ta dëgjojmë, sepse i kemi për herë të parë në studio të ndëruar të leshikues, dhe në një moment live ne prezentojmë tani 28 nëntorit.
balat e arberi e dit për jetë, datë e kuqe njëzete të të, e në antorit e historise, dit e madhe e pamëvarsise, shumë e nëri me gjithmonë në kësaj ditë, jetë e gjatë flamurë e Shqipe. Flamur, o flamur, o ijat dhe o te, grushti zemre si Skender beute, kur të valvitu të flati malit, shuhim dore në ismajli që majlit, me ty pena e naimit, flak në gëmë t'i boletini. E, gjithë shqiptartë në zemër e lirije, dhe për brezat e majtë në gjijë, zemërat gjakun ta e kanë fali, me u bo bashk unë në hije tani, i lidh brezat o besa e burit, në lidh Shqipja palët flamurit. O flamur, o flamur, o vneri pragut, shmimit, o va shmimit gjakut, mi lahutin, djebë të fmisin, je simbol, o i shqiptarisin, dhe qni gjakinar, je dhe ndervena, Qaku i Shqipës o me dy krena. Veç një gjak, onar je dhe nërvena. Qaku i Shqipës o me dy krena. Mrekulueshme në fakt, kënga e flamurit, kënga e parë që sot dhe e prezentuat në studio. Vërtet emocionën këtë mëngjes, vërtet absolutisht këngët janë gjëja kryesore që neve na japin motiv dhe që neve na japin shpresë për çdo gjë. Në fakt, a mund të kujtoni ju të paktën historinë e të mëparshmëve? Nuk e di unë, ju jeni të rinë ndoshta në moshë, por në fakt a e keni mbritur atë kohën ose a vazhdon të përsëritet kjo pjesë e traditës tonë ku ne u mblidheshim nëpër soba, nëpër dhoma të mëdhaja, nëpër edhe mblidheshim fshatarët edhe gjatë gjithë natës do pinë çaj edhe të këndojnë. Vazhdojnë të bëhen edhe këto gjëra prapë? Po, si jo. Më shumë, domethënë, këto bëhen kohën e dimrit, kur janë gjithë nuk janë në punë, janë më të pushuar dhe vazhdon ajo. Shkojmë në porota, në përkona që këndojmë me qaj rusi. Edhe u thirin, vazhdojmë? Po, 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 po. Blidhen shumë njerës? Po. Ka këngëtarë të ndryshëm? Po, po, po. Në fakt, më pas, ajo ngelet si një mbrëmje mirë, apo ka bëhet për qëllime, gjërime speciale e kështu? Jo, jo. Ato organizimet i banë, për shembull, janë një njeri, i cili e do shumë këtë, dhe gjithë vitin ka nejtë në gurbet, për shembo, edhe ka ardhë këtu dhe në ka thirë se
Në për darsma, shkojmë vetëm une me vlaun. Kurse kështu në për oda, shkojmë krejt komplet grup, dhe me thonë qiteli, sharki, harmonik, violin, def. Në varës, si. Në fakt, Besar, t'ju bëni pjesët e një grup të madhë në Detov. Në fakt, është një grup që unë gjithmoni kam dëgjuar me Shahirët, keni kënduar shumë këngë, keni gjithmoni ju kam parë në manifestime, në për programe televizive, me këngë, e kështu më ratë. Po, në fakt, unë këtu më lindë kjo ide nëse vazhdojnë të trashëgohet, vazhdojnë rinia të ndjek hapa tuaj. Ka interes nga të rinjt? Dikon të ka, po dikon nuk ka hiq. Jo, është shumë problem. Në më thënë, të rinjt me ndonë që nuk e duan muzikën me shakim? Më ndodhë shpesh në makinë me mitë të lishoj muzikë me titeli, për herë më kënë thënë ndarë. Hiqe? Hiqe. Absolutisht. Si është e muzikë? Është CD, është katastrofë kjo, kur i shofë të rinjt, po... Ndoshta tani më televizionet kanë filluar të këndojnë ose të prezentojnë më shumë këngë ritme të ndryshme të kohës të modeleve të fundit. Ndoshta edhe kjo është nga që ne nuk i shohim edhe në prezentime në televizione. Po edhe ajo është, po nuk... Dikush dhe një muzikë, loj muzikë e mund të aboje dhe kur i nëshesh muzikë me tjeti lije që su ne bon asë njerë nëse mundohet, dhe i vjeni në atë, ose dhe kush nuk din, a kupton? Për atë përherë e anashkallojnë këtë. Po në fakt, si është trashëguar kjo? Ju e keni trashëguar nga familja juaj? Ka kënduar babaj, gjyshi, apo thjesht u ka lindur që trastisni me qiptelin dorë, sharkije dhe ajdo këndër? Ja, Gjema ka këndon prej klasën e dytë, si tha, i kemi do të familje si mitë, që gjitho ere kënë bajtë si, vogële kënë qënë për manifestime në për oda, edhe ka vazhdu. Une vazhdova shkollën e muzikës, thash edhe ma erët njerë, nuk, jo se do isha, po nuk, me ndojshar sesion për këtë punë. Po, ma sandi, vlaj, të mështru, të mundu ka pak, edhe jemi këto. Edhe në fakt, kush ta bëri mëndjen ty, Gjema? Që të fillosh, të këndosh, në shkosh në për shoqata, shoqëria, të ndryshme, që më pas këni këndu? Kjo, të unë nuk është të imponume, kush të bërë i mendjen, nuk është të imponume. Unë e kur i kom pa 4 vjetë, 3 vjetë, edin netëllë, ne i thomë, netëllë, fshisa që i fshinë, po, e kom bajtë mas vete, edhe e kom këndu një kanë këti lirë shëqirit, boj Kosovë, ta shë kom harosë, cilë e kanë kom më Shqipni, edhe e kom bajtë netëllën si... Si qifteli, po edhe baba jem e shef se une kam prirje për qiteli, për kang, edhe ma ble një qifteli të vogël edhe prej atër kom fillo dhe me thonë ti ka pak. Po të qmojnë shumë të fshat, në fakt ju jeni dy vlezrit më të famë shumë të fshatit gjerë, e dini këtë? Dhe në fakt gjithmonë kur zihemi në biseda, absolutisht ju jeni njerëzit më eminent ati fshati. Në fakt, unë duhet një këndë burimore nga pa i fshat. Ka në një të tilë, me mbani mëndë për shemull, nga tradita e të cilën e keni kënduar dhe me ndoni që mund të ketë zanafilën po aty? Zanafila e pologët. Ose këndë tonat pologët për shemull. Se më përpara, dhe më thonë, kënë këndu, më mi përmendu, ndesha të përshëndes mësusin tonë, Zotin Hajri Ismani, i cili a i ka qenë i pari, të më thonë, qenë shkollë filore nga klasa e parë, klasa e dytë, që thash, i cili herën e parë më nëzori në skenë, më në festivalja, dhe prej ati filova une, me ato kemi këndohë, të më thonë, shumë këngët tonat pologët, këngë polifonike. Këngë tonat pastra, të më thonë, janë këngë polifonike. Ska pati instrumente në atë kohë, kur kanë këndu stërgjyshrit tanë. E cila është kënga që tani mund të na prapë të na futni në atë emocionin e rapsodit? Po të është dojë bëjmë atëherë një këngë nga treva tona. Është kënga për instrumente dojë bëjmë. Cilën të dënë ju? Udhës së Shullanit, do me thonë, një këngë e famshme, e bugre, e madhe, një këngë jehonë, është kënduar shumë, në fakt.
E u dhe se shumonit bedjal, a u dhe se shumonit bedjal, tu imi fkadje aranit bedjal. Hai, hai, e të imi fkatja ranit bedja lo. Oja ranit dadës bedja lë, oja ranit dadës bedja lë, si mi dhe në të gradës me dialon. Haj, haj, si mi dhe në të gradës me dialon. Isa shumë shipa bje me dialon, sa shumë shipa bje bedjal, ta i fere gjeskje bedjal. Haj, haj, ta i fere gjeskje bedjal. Jo fere gjesh kur të bedjal, jo fere gjesh kur të bedjal, gjujto mi kak mu të bedjal. Haj, haj, gjujto mi kak mu të bedjal. Jo fere gje gjato bedjal, jo fere gje gjato bedjal, si mi puti krat bedjal. Haj, haj, si mi puti krat bedjal. Motive të tovare kanë ardhur. Njëkohësisht këngë të cilat kanë dashur të shprehin diçka. Më duket se çdo këngë ka një histori në vete. Është e vërtetë që të paktën kur janë shkruar këngët ose ndodhit janë bërë histori. Cilat këngë kërkohen më shumë nga publiku? Po varet nga vendi. Për shembull në Përdarsma kërkohen këngë më atmosferike, kupton? Më të shkurtë, më atmosferike. Kurse na përoda, gërgonë tonë gjata. Jo, si është ai pjesa e të ndjerit, kur ju duhet njësë një këngë dhe gjysë më ore, duhet pa tjetër, që nuk mesin mos ja gjesh asaj këngë. Si më bani mëndu, tani po mendoj. Po, ne, thash që në fillim, ne ndjejmë këto këngë. Edhe nëse ndjendit një sendë, dhe më thonë, nëse nëzjerë nga brenda, nga shpirti, nga zemra, pa tjetër nuk ke shansë ti të haroshat. Unë një ere këmë këndohë, për shembul, këngën e Zagrebit, dhe së haroj, asë një ere, mo. Asë një ere së haroj, me se këndohë shembul, 10 vjetë, unë prapë se haroj atë këngë. Një më mbamëndje shumë e forë duhet jetë në të momente. Besar, në fakt, tonaliteti zëri dytë është via melodike që paktën në muzikën polifonike i gjithmonë shumë rëndësishme, sepse ajo jep kitarën, jep basin, jep ritmin, jep gjithdo gjë, kur s'ka pasur instrumente dhe gjërat të tjera. Sa është e vështirë të mbulosh një këngëtar me zëtë dytë? Është e vështirë, zoni dytë nuk është e vështirë, po është zoni tretë, do një e. Ajo është shumë e vështirë se zoni dytë. Me dëshirë, me mundim, me ushtrime, bëhën të krejtë.
ushtroni shumë kohë nga që ju jeni vëllezër edhe unë nuk ju shoh bashk, shumë rrallë ju shoh bashk, po vetëm në çdo manifestim jeni patjetër. Rrallë ushtrojmë se me obligime me sene, po shpesh jina në përdasmë në përrahenge. Jo, rrallë, edhe... po kohës fundit hiqës ushtë. Edhe si kena bashk. Si ushtrim, po është puna se unë e di këtë programin e vlajt, edhe pa mërësisht gjithë të këndoj e ki, unë edhe në përmjet telefonit me një edhi... E dini se qëfar. Po në fakt, është e vështirë të kujtosh fjalët e vjetra që janë përmendur, për shembull. Është... Ju, ja, tani, tek rruga e Shullanit, thatë shumë fjalë të tovarqe, po të vjetra që absolutisht në gjuhën ditore nuk i gjenë dot. Është e vështirë, sepse po humbin këto fjalë. Po, si që përmendje dhe vlajë ma erët, e kemi arsimtari, a i rinë. Për herë, kur kemi hasën në kësi fjali, e kena pyjtë ato për herë në ka dhënë së qarime se gjithë të të kjo, gjithë të të kjo. Po edhe disa fjallë nuk janë edhe ashtë tjetra. Po... Ne, me ndonë që vërtet burimi i gjithë gjithës është ky fjallor, se gjade, gëzof, ose gëzofi është natyrisht edhe kështu, po ka shprehje që në këngë janë shumë të vjetra edhe të paktën kur i këndon ti thua aman, pse nuk përdoren në fjalor. Po ka edhe fjalë, edhe për shembull edhe shtoma. Atëherë në atë kohë sikush ka pasur si shtomë në shtëpi, sot kur shkojnë në muze e vizitojnë. Është në cilë të shojnë, a përpara e kam pasë kretë shpi, dhe me thonë, pasuria që ka qenë në atë kohë. Në fakt, për para se të bëjmë një pauzë, unë do duhet të mbyllim dhe me një këngë, sepse sot më shumë fletë kënga se sa zëri, po kush është e kënga që vinë njerëzit dhe bam, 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 shumë para gjua në muzikë rapsodike. Jo, unë ju kam parë dhe vetë. Kam edhe fakte. Këtu nuk mund të më gënjeni, sepse në shumë manifestime, kur këndohet muzikë rapsodike, gjuhet nami i parave. Absolutisht, po nuk mund të amohosh edhe atët që njerëzit nuk nisin edhe ba, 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 ba. Shqiptari e ka në zemër, dashë apo nuk dashë të provokosh një situatë, dhe njësja, krisja me këngë rapsodike. Ka shumë këngë, dhe më thonë, për e atyne. Këngë të flakta, që janë. Flakta, ma shumë të forë, ma burrorë. Mirë po, ne kemi këndu një erë në Drinicë, dhe më thonë, këngën e Kralë Nikolës, e kemi këndu edhe tash në kam betë, si më thonë, si këngë që ne kërkojnë në gjdo vend, ku shkojmë. Dhe më thonë, për ne ajo është shumë... E një këngë që kërkojnë dhe shumë zë, një këngë që kërkojnë shumë emocion. Këngën e Kralë Nikolës. Sepse, jemi në mëngjes, po unë e di që tani, kur në shojnë në për shtëpi, zërin e kanë, volumin e kanë full, dhe unë kërkoj fmi, ose kush nuk është zgjuar nga gjumi, edhe gjyshi, ose babaj, jep zë shumë televizionit, dihet sepse bëhet për hirë feste, dhe sot zgjoni më herët, sepse Kralë Nikolës e ka radhën tani për të këndu. Kralë Nikola, shira të rëbi, për atë jo do të almarë shqipëni. Për atë jo do të almarë shqipëni, e marë plave në marë gusit. Marë pejën e marë Gjakovin, marë Prizrenin e marë Petovin. Marë Prizrenin e marë Petovin.
izreni ne marate tu venua mușet menia tu ta marșcudre. Shkoj derzeza ku ka ngushtu, babe së mret fjallu i ka qu. I babe së mret fjallu i ka qu, krala Nikullam karanu. Krali Nikullam karanu, ahne moj do baba me lëshu. E baje ba me rete fjallo i ka qu, veç kredit e mujshi me qindru. Dhe mu ishi me qindru se Hasan Rizën jam e konë qu. Hasan Rizën me 500 tupa, që do po banë që shpo i man tuka. Qudo po balni që shpo i manë tuka, hajde, hajde, u kral Nikulla. Hajde, hajde, u kral Nikulla, se ta kvalitetin e në tupa. Shimni o gol, shimni ka me bete. Të janë gjërat bregullusme. Do të shkojmë një pauzë të ndëruar të lashikuar dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi së bashku për 28 nëntor që kështu me këngë, me jehon. Gjithmonë përqojmë të kju mesajet, ju mund të nga shifni edhe në Facebook, në fanpage të vartë Macedoni, në Facebook, kështu që live shpërndaje një rjetin, merë një më shumë shoqëri gjitha ndej nga do dhe kudo që janë që të shojnë të pak të në këngët e bukura, sepse jemi në studio me vlezrit Abdurrahmani, Gjemal dhe Besart Abdurrahmani në studio drejt për drejt, në fakt, ambient i mirë në studio. Mesa shofun, sepse t'ju të qoj dikush me zor juve të këndoni në ora 8 e mëngjesit, absolutisht është shumë e vështirë. E kishit provuar dhe sa të zion një prej gjumi dhe të këndoni? Asë një. E bëni këtë? Jo. Një e nga ka ndoha të ishim me një darësëm, dhe më thonë, u duftë atje ora 7 e mëngjesit, fillojmë të këndojmë, t'i presim misafiret me kanë. Me kanë? Po, para me ndoha unë së... Edhe që ajo ka kanë edhe mos, asë një, kjo është e dita herë, ta gjenë 7, 8, në mos. Absolutisht, shumë e vështirë, por me një zë të fort për muzikë rapsodike, absolutisht, tingullit është jeshtë zakonëshëm. Në fakt, unë duhet me ndoj edhe shumë pyetjet tjera, por ideja është që absolutisht më shkon menja të kë, kure kënduat Krel Nikullën, Krel Nikulla merte gjdo qytet, po jo aqë shumë sa Fred Prizreni mori Shkodër. Në fakt, nuk ka shansë që një i ri
që një djalë, që një person, që një shqiptar mos të di refrenin e thret Prizreni mori shkollën, sepse është e pamundshme kjo. Dhe në fakt kur do e këndoni ju tani këto momente dhe unë do t'ju lutem ta bëni këtë, do të jetë diçka shumë emocionale, sepse thret Prizreni ka një jehon ndryshën publik dhe kërkohet shumë. Është një nga këngët hit që absolutisht kur ta këndosh vazhdimisht kërkohet më tepër. Bashkimi i gjitha trojeve shqiptare. Edhe tani do japim me thret Prizreni. Thret Prizreni mori shkodin, ajde ty më se te kam motër, mere dur si në Tiranin, se në shtu e këzoj në nonin. O thras pejil, thras Gjakub, dreni slapi dhe rugub, jende qojni Mitrovicat, ka qajniku i kamenicat, jenë gjilojni e Prishtina, Ferizaj dhe Klina. E, kështu kalosir bashku trina. Sarrojnim edhe krujim du taftunim, që një lajme gjiro koster, te pelene mala koster, matë mirë ditë kushin me thit, thire kurqin me rethin, thraste tu dhe ne kostivarin, thrasun shinin e tivarin, buja nuvë si vje presheva, suhare ka dhe malisheva. Hej, tan koloku e podujeva. Kam të plodhe, kam të thirë gusi, e po të grute dhe malsi. Kam të thirë dimre, nëri strugen, mere lejgjën edhe puken. Vjen qamëria, vjen janina, flumë nga të lumë të zbashku do të rina. Manastiri ka që vjallë, gjithse si une kam me artë. Gjithse si une kam me artë, se për ju malim kam artë, për një beska thone ki. Hej, her do kur te ju do dhvi. Qënja vlurës një porusi, një flamurë le të bëjnë e gjimë, të gjithë vazën e ju modra, esë një këtu se në tretë vutra, një kundur zbashtë të qëndisim, një flamurë pa ilë të ngrisim, le një gjoj sot e buta mba. Ej, shto më uërino më zmashkure, a e popëli jo e shqipe të ranje. E
ditën e flamurit kaq emocionuese në fakt është sepse jehona e tingullit muzikor me çifteli është absolutisht është emocioni më i mirë i çdo shqiptari. Por në fakt këto këngë janë të mrekullueshme. Unë e di që në televizion tani shumë njerëz i kanë dhënë zë sa se ke idenë, po të kishin pas publik këtu do të ishte një jehon dhe një duart rokitje shumë e madhe për ju sepse është gjëja më e mirë është që sot shumë lehtë mund të bësh një këngëtar hip-hopi ose një këngëtar muzike të ndryshëm, dance, sepse një instrument ose një synthesizer mund të bëjë çdo gjë, por të biesh, të bësh live muzikë dhe të këndosh me një ton dhe tonalitet pa mos u lodhur vazhdimisht është gjëja dhe puna më e madhe. Në fakt, e keni menduar të bëni një CD për shembull, sepse i ka humbur pak sa emri muzikës ose CD-s, po në fakt duhet një muzikë, një CD me muzikë rapsodike, sepse sigurisht mungojnë këngët për shembull Moj Dora me Kan. Unë kur isha i vogël e këndoja shumë, në fakt, sepse e këndoja, nuk e ke idenë se sa herë në ditë. Ka dhe shumë këngë të tjera për shembull sa të dua një mix Dora me Kan me Rushen e Rexhës. Që më vonë ta dëgjojmë nga ju, që nga Dora me Kan dhe më njerë të kalem një mix shu, mix rapsodik, mendoni të bëni një CD? Po, më bram dhe me thani ishim të bo një ështëto për këtë temë folëshim, kena pa tjetër të bëjmë një program edhe me video, CD po, por edhe me video spot dhe me thani. Ti kemi 10 kongë, se i kemi 10 kongë tonat, foli këngë polifonike të pologut. Cilat i këni zgjedhur për shembull si ide, aty? Po jo si ide, po i kemi, dhe me thonë, program i kemi ato, tona që i ka shku për shembull mësusë jonë që e përmenë. Dhe me thonë këngë speciale të uajtë? Po, speciale tonat me melosin tonë, me traditës tonë të pologut, pa instrumente. Vinë muzikore ja këni dhënë vetë? Po, po. Në fakt, gjdo gjë? Po, këtë pastër, pastër është e jonë. Ajo të bëtë, kurse si CD, në më thonë me si vlezit Abdiramani, kemi, si tha edhe vetë, nuk CD-jat nuk i... Po, sepse gjitho kush futet, ju shef në televizion, më pas në YouTube. Edhe në YouTube, edhe në televizion, ose kur do vi puna shumëll merë USB-në e merë një mikangë, CD-si. Besart, në fakt, kush më shumë muzikën rapsodike në Maqedonije e kërkon? Cili qytet? Po, Logu apo pjesë tjera të Maqedonisë? Po, në kara rasti në shumë vende, po kërkojnë. E kërkojnë, po këto të ne është mirë kur shkojmë, se ka disa. Edhe kur jonë edhe, më dhejt, të thirë, të ngjohë, të asi, jonë e në tritë që ngjohë. Bashkan gjitë. Bashkan gjitë. A me dalë këto triturit? Edhe tritit, ikin. Po, kështu, unë shofa atje që gjëja parët që bëhet tek muzika me çifteli është hidhë një sigare. Dhe e pas që sot ju vë u ka zënë stresi. Dhe përse, ty mi madhë, të në studio është repsishtë në lume, edhe në fakt, por ambjentet janë perfekt. Dhe si ide, me ndoni që, vërtet, nga njëherë mua më shkonë në mëndje, nëse është duke humbur kjo ki melos. Blerim, unë vetëm pak, dhe unë që ishë në fillim të isha ndërhin, ne kur shkojmë Drenicë, për shemë, unë Skenderaj. Ne kemi festivalja dje, sot, dhe nesër është festivali mëj madhë Kosovë që i ba, dhe me thonë, Hamz Jashari, Skenderaj, dhe me thonë, Drenis, është bile para 2 vjetëve ne moram shmimin e parë Hamz Jashari ati, ku ke fjale se njën mazdare, ne jemi vetë ato që e lanë mazdare, sepse him në restorantin më të fort në Skenderaj, shemë në Drenicë, ja, si këto të ne Tivoli që janë Pegas, atë jenë gjotë folklorë, ovdo. Folklorike? Folklorike. Dhe me dhe në trafikohet, dhe me thanë, këndonës... I imponohet të rjutë muzika dhe në qëtëni. Të lutëm, kurse këto të ne hinë të ki lokalin gjotë hip-hop, ati rap, ati rock, dhe me thanë, nuk kena bërëm populore të kese, diçka, ne jo folklorë, bërëm... është duke u zhdukur në pak. Po, ne jemi vetë ato faktorët, se si kurse blerimi të ketë një emision
për shembull, jo çdo ditë, po mjavat të ketë muzikë folklorike, që ti imponohet aty prej fëmijë, edhe nëpër lokale, shembull, të kesë lokale të caktuara ku pihet, për shembull, çaj rosi, dohani, kafja, nëpër çajtore. Antikitet. Po, se në poroda vetë e ceke, dhe më thonë, s'ka cigare, s'ka qajrus, dhe s'ka... s'ka po, në fakt, thuaj se kemi edhe 8 minuta kohë që të pakën të vazhdojmë emisionin zbashku. Unë prapë nuk i iki asa idejës për ta përmbyllur me Mojdëra me Kane, Rushja e Regjës. sepse prapë më flejnë edhe këngët e pologut. Shifet. Si thuani, është gjë e mirë për ta përmbyllur me këto? Po, në fakt, do e bëjmë një potpori. Okej, okay, nuk ta prishim. Ju alle ju vendor, por vetë nuk ta prishim çefin, po oj dora me kanë. Oj dora me kon, kuj kjemi ndili gjitha kom dhon, kuj kjemi ndili gjitha kom dhon. Se boj, ditën e gjumos me qata do t'gjaj, ditën e gjumos me qata do t'gjaj. Mi dilin e roj, ditën e mërkur me qata do të loj, ditën e mërkur me qata do të loj. Prejte to dhe në gostimar, prejte to dhe në gostimar, Kamal lala teme të mor, kamal lala teme të mor. O lala sa te do, moj si shko me jetës me mor. O lala sa te do, moj si shko me jetës me Kun so ka gete në qardak, ma ke shtatin si bajrak, ma ke shtatin si bajrak. O, lala sa te do, maj se ishko me jetës me mo. O, lala sa te do, maj se ishko me jetës me mo. Cao ca te te to dhe sajnane me valëtan në ve. Cao ca te te to dhe sajnane me valëtan në ve. Ju ka shku e zoni ajde gjerën e Bukuresht. Ju ka shku e zoni ajde gjerën e Bukuresht.
paste gene bucure gene ne manaste ciasta mi del zoni ciasai tzas mai ciasta mi del zoni ciasai tzas mai e mai shama e cu ce mai shama e ver mai shama e cu ce mai shama e ver Dilin kapiti ke mai rasat shabdi hai Dilin kapiti ke mai rasat shabdi hai